nëse mund të zbuloj diçka dhe nga emisioni juaj, unë pasha të zonjën që atje në backstage ishte bashkë me mua që vjen zonjën Meri që do fletë për horoskopin. Mund ta thosh, kërkojnë ndjesë mbase ishte jo, madje funksionon kështu. Ne kemi pas pak në pjesën e tretë. Un jam me shenjën Zvirgjëresha dhe është që kemi bash në ditën e shenjë. Edhe është ajo çka duket nuk është shpeshherë ajo çka jemi. Se perceptimi, ja ju them, perceptimi, për shembull, perceptimi politik mund të jetë ndryshëm nga ajo çka realisht je. Perceptimi im për mua politik është që jam një grua e fortë. Unë jam mase e rrep në punë ose në fakt jam shumë soft në backstage, në mbrapa jam soft, jam. Kështu që le të themi që janë elementë që i pas kemi të dyja, sepse nëse dukemi diku me një lloj formati dhe pas kemi të tjetër, po, tek ne qëndrojnë të dyja. Specialiteti në kuzhinë yti, i cili vërteton ato shprehje dashuria kalon nga stomaku. Unë gatuaj mirë. Madje shumë mirë do të thosha. Edhe specialitetet e mia janë përgjithsisht pas këto pjatat e para. Ato pjatat e shefave janë pjatat e para. Pasta, risotto, janë shumë të shijshme. Nuk di të gatuaj mirë ëmbëlsirat, sepse nga që nuk i ha vet, me sa duket edhe nuk di. Di, po janë të vështira. Jo, po është sanat më vetë. Është profesion më vetë, ai që bën ai pasticeri nuk është kuzhinier, kështu që nuk është fiksi. Po, në kuzhinë jam rri të jem me zonja. Edhe kur kam shumë veta për dreka për dërka. Ja del. Sekreti një familje të lumtur, cili është, ku qëndron? Shika, është besoj është respekti. Shumë respekt duhet kesh, duhet jetë në familje. Por një huaj më pyeti një herë dhe më tha zonjë, ju keni një karrierë kaq të rëndësishme, politike, presupozohet që rrini shumë pak në shtëpi, pastaj duke qenë një njerëz i rëndësishëm, presupozoj që edhe në shtëpi e një njerëz që më vë rregulla loje. Cili është sekreti që keni 35 vjet martuar? Unë i thash kam 35 vjet që ja hekuros ende këmishat bashortit. Shumë e bukur.